gjithë atje duke u betuar ta lidhim besën për shpëtim nga lufta veqa I nërgohet që është I lindur Motra të malësisë të Gjakovës. Me mrama, mirë se keni ardhur në këtë pikpjekje të shpirtit të kombi shqiptar, këtu në stadiumin e Lojra Mendor të qytetit të Pas Bajramit. Të ndëruar artist, nga do që keni ardhur, nga të gjitha trojet etnike, mirë se keni ardhur në sofrën Dardane, jam Dardan I malësisë të Gjakovës, edicioni I 18. I ndëruar kryetar I bashkisë të Trovojës, Zoti Reçbi Veraj. I ndëruar kryetar I Qarkut, Zoti Tomi. I ndëruar kryetar I Këshillit Bashkiak, Zonja Pasha. Të ndëruar mysafir, ju faleminderit që jeni ardhur sot për të qenë së bashku me ne në këtë festival më të madhin të trojve etnike të kombit shqiptar. Ne startojmë sot në ditën e lidhjes shqiptare të Prizrenit, ashtu si që ka startuar dikur mitë Sokoli Ali Ibra drejt Prizrenit Mam, ashtu si që ka startuar Tahir Sinani drejt Kosovës, Dardanisë Antike, Luginës e Preshevës e Tetovës. E sigurisht, këngët dhe vallët tona shpalosin të histori të dhimshme, por të lavdishme tashme. Shqipëria është në NATO, Kosova është e lirë e pavarur, faktori shqiptar në Maqedoni është I pakapërgjyshëm e përcaktues atje, si shtet formues, faktori shqiptar në Malzi është I pakapërgjyshëm dhe faktori shqiptar në Luginën e Preshevës dëshmon se Lugina e Preshevës e Qamëria janë degë të thara, po jo janë degë të ndara, po jo të thara të lisit kombëtar shqiptar. Unë dua të përshëndes bashkinë Tropoj, Qarkun Kuks, për mbështetjen që ka dhënë Unionit Artistik të Kombit Shqiptar, kalorës I urdhit të Skënderbeut, për të realizuar me sukses edicionin 18 Sofra Dardane. Përshëndes të gjithë pjesarët e familjes Haklaj që ju bëm sponsor general të këtij aktiviteti. Për të dhënë qytetarëve qytetit Barancurit, rrethit të malësisë të Gjakovës dhe rrafshit Dukaqenit e Megjar, trenet magjike këtu në pikpjekjen e dritit e të Valbonës, këtu ku takohesh me Perënditjen e Skilit. Unë dua të ftoj kryetarin e bashkisë, Zotin Biberaj, dua të ftoj dhe kryetarin e Qarkut, që të bëjë një fjalë përshëndetëse për artistët që kanë ardhur nga gjitha trojet etnike të kombit shqiptar. Sa të ngjitën në skenë kryetarët, unë dua të përshëndes gjitha mediat që ndodhen sot këtu, të Kosovës, të Shqipërisë, e në mënyrë të veçantë seksionin shqip të zërit Amerikës që ka ardhur për të na përcjellë aktivitetet tona të bukura këtu në stadiumin e Lojra Mendor. Nesër në orën 10 do të hapim sezonin turistik në Valbonë. Në orën 16 pasdite do të inaugurojmë lavdërinë e gashit kushtuar kuvendeve, kryengritjeve, betejave legjendare për çlirim kombëtar. E sidomos që kulmuan në vitin 1910 kundër ordhive të John Turgeon. Të nderuar pjesëmarrës, në këtë tubim artistik, artist ka të gjitha trevat tona këmëtare që në ndëroni me pjesëmarrjen tuaj. Është kënaqësi e dyfishtë për mua si kryetari bashkisë Tropoj që jemi së bashku këtu. Së pari, po vijoni për vlefshmërinë e një aktiviteti nacional të këtyre përmasave. E dyta, më shumë e rëndësishme,
është fakti se ky event kulturor po zhvillohet till pas dalës nga një periudhë rënd pandemie, që si kudo dhe në tropoj pati pasojë të mëdha. Ndaj një përshëndetje të sinqert për organizatorët e sofrës Dardane të drejtuar nga zoti Azgan Hakaj. Tropoja është vend i veçantë i historisë dhe i bukurisë natyrore, por po aq e veçantë është edhe shpirt artistik e poetik, ndaj ndihuni mirë si në shtëpinë tuaj. Ndoshta shumë gjëra koha që po kalojmë pos pandemia na ka kufizuar të bëjmë më mirë, por një gjë ngelet e paprekur dhe ajo është bujaria dhe mikpritja e tropojës. Me këngë të vallët tuaja nga zhdojnë e komit, ne po qelim dhe sezonin turistik, të kjo përben një risitë që shpesojmë të kthejmë një tradit. Edhe një herë, mirë se erdhët tropoj dhe gjithë se bashku të festojmë i të gëzojmë. Ju falemderit dhe sukseset gjithëve. I nderuar zoti kryetari bashkisë Biberi, i nderuar zoti Azgan Haklaj, i nderuar zonja Shote Basha, kryetari këshillit Bashjak, të nderuar personalitetet të artit dhe kulturës shqiptare të pranishëm, të nderuar artistë pjesëmarrës në aktivitetin e sofrës Dardane, të nderuar qytetarë të Tropojës. Është nderë dhe privilegj për mua që të përshëndes sot në emër të këtij institucioni të këshillit Qarkut Kukës dhe të uroj hapjen e këtij aktiviteti kulturor artistik shumë të rëndësishëm që organizohet në kujdesin e Unionit Artistik Tomi Shqiptar, dhe si në mbështetjen e Këshillit Qarkut Kukës. Jemi këtu në tropojën e Malsisë Gjakovës, tropojën e Pushkës së Dijes, kulturës së sportit natyrës bukur, të mikpritjes së bujarisë shqiptare për të ndjekur një eveniment të rëndësishëm si sofra Dardane, që e ka shndruar tropojën për 3 ditë në një kryeqytet artistik të evash shqiptare, me një zemër të madhe kombëtare që mban mbrenda thesarin, kulturën, folklorin dhe këngën e vallën e bukur shqipe. Ky amfiteatër do të ketë fatin të shijojë këngët dhe vallët e bukura shqiptare. Të ruajta të trashëguara me kujdes brez pas brezi, për të treguar botës mbarë se jemi një kombë me rrojtë lashta, me jitet dhe autokton të rrojtë tona, ku është folë e folet, ku është kënduar e këndohet shqip gjithmonë. Vazhdimësia vit pas vitit dhe përsosi e zhvillimi të këtij aktiviteti, mbarë komtar, pjesëmarrja e masive artistëve popullor, këngëtarëve, valtarëve dhe instrumentistëve nga gjithtrojtë shqiptare, ku shpalosen vlerat kulturore dhe etnografike të gjithë krajinave të Shqipërisë, është merite Unionit Artistik Tomi Shqiptar dhe drejtuesit të Unionit zotit Azgan Haklaj. Lejoni të kërkoj një duatrokitje të fuqishme. Të nderuar artistë të ftuar, në emër të institucionit që përvajsoj, dua të përcjell falënderimet e mia më të përzemër të gjithë brezave të këtyre artistëve, të gjitha moshave që mbajnë gjatë trashëgiminë tonë kulturore. Këngëtarë të pasur shqiptarë dhe të uroj suksese, shëndet dhe jetë gjatë. Qarku Kukësit në përgjithësi, po tropoja në veçanti e ka tashmë trendin e promovimit të vlera kulturore artistike, duke mirëpritur thjesht çdo ditë e çdo sinë turist vendase tuaj e duke dhuruar atyre sigurinë, mrekullinë dhe bukurinë e artit shqiptar. Prandaj edhe një herë, në emër të gjithë qarkut ju garantoj mbështetjen e vazhdueshme financiare për zhvillimin e këtij aktiviteti, të organizuar tashmë ndër vitin që bashkon gjithë shqiptarët në këtë festival, ndër më të bukurit dhe ndër më të larmishmit në gjithë shqiptarinë. Në përfundim të fjalës time, me gjithë zemër ju uroj qofshit të bekuar që na jepni kaq emocion dhe kënaqësi virtuale me këto veshje kostume të mrekullueshme, popullore dhe kënaqësi shpirtërore me interpretimet tuaja ekselente dhe tradicionale. Rroft kombi shqiptar, sukses i këtij manifestimi kulturor mbarëtor. Faleminderit shumë. Pra, i përshëndetem pushtetin lokal të Tropojës, kryetarin Biberaj, Qarkun Kukës, por kam një përshëndetje shumë të veçantë për përshëndetjen e fuqishme, për publikun më të mrekullueshëm, vëllezërit dhe motrat e mia të Malsisë Gjakovës. Një durtëmitje të madhe, po të fortë. Rroft Malsia Gjakovës. Këshilli Bashkiak Tropoj në mbledhjen e datës 27.11.2020 me vendim nr. 150 shpallë qytetar nderi zotin Nexhmi Kresniqi me motivacionin për kontributin e madh social dhe intelektual të dhëndër vite, si dhe përforcimin e lidhjes tradicionale mes qytetarëve të njëjtit kombë. Ftojnë tani në skenë kryetarin e bashkisë dhe kryetarin e Këshillit Bashkiak për të dorëzuar titullin. Nothing.
Nderuar pjesëmarrës, sotet për mua është një emocion i veçantë që në emër të bashkisë e rrethit të Tropojës t'i dorëzoj komandant Nexhit çmimin më të lartë që ka kompetencë bashkia, që qytetar deri i bashkisë së Tropojës. Bashkë me kryetarin e këshillit do i dorëzojmë këtë titull. Gjej rastin, falenderoj këshillin bashkiak, i cili në unanimitet plot ka nderuar me këtë çmim Zotin Nexhmedin. Lala, atë po të fjolla, atë më një kërë, me e kërë për kërë. Shëndetja të rëvoj, njëm shumë i ndëruam në këtë ditë madhështore dhe falenderoj kryetarin e bashkisë, Rezmi Bera, me stafin e vetë, për nderin që më bërë në këtë ditë, sepse kjo tregë e komandantit herojt, kombëtar, Tahir Sinani, është një tregë e veçantë për gjithë kombin shqiptar, sepse gjithmonë e theshte se kur komba ime shkelë në qavri, atërës e di që e kom kry obligimin tam kombëtar. Ashtu si zgjiti kjo tregë në momentet më të vështira të historisë kombi qiptar, që o radhitën djemë dhe bijat më të mirë të kombit, ju bashkuar ushtrisë qiptarë të Kosovës, për t'i bënë nderë dhe për t'a liruar njëherë e për gjithmonë nga forësa që t'i gjësëmë. Por djemë të vlerësoj edhe punën, edhe angazhimin dhe kontributën, sepse këtë që e tha kryetari, me të vërtet, ne kemi bërë një lidhshmëri bukurisht madhe, sidomos në kohën e Covidit, dhe kemi qenë vazhdimisht në kontakt me bashkinë e Tropojës dhe shpëtuam shumë jetat njerëzve me smundje të ndryshme dhe asnjëherë nuk ishte jo në kufirin Kosovë-Shqipëri. Unë dua nga këtu që të falëndëroj drejtorin e spitalit të Gjakovës, drejtorin e spitalit të Prizrenit, që ishin të bandashëm në kontaktin tonë dhe kontribuan buku shumë në këtë drejtim. Andaj, nuk do të zgjas më tepër, kryetar falënderi shumë, falënderit gjithë Tropoja, Malësia, Gjakovës, gjithë kombi shqiptar, rovë Shqipëria!